Në firmën RLA që gjendet në fshatin Livaqe të Gaçanicës, qysh në ora 6 të mëngjesit nis mjelja e lopëve. Punëtorët e fermës katërsisht me zell përfillin praktikat e mjeljes që përkojnë me normat higjienike në pikë të minimizimit të numrit të bakterieve në qumsht. Sa më i ulët numri i bakterieve, qumshti është më i pastër, më i shëndosh dhe paguhet me çmim më të lartë. Por edhe në fermë mungesa eventuale e rrymës sjell të lashe dhe humbje të konsiderueshme. Riz, furnizimi me rrymë në Kosovë është ende problem është. A ndodhë ndërpremja dhe sa reflekton në prodhimtarinë e qumshtit? Shumë është keqë kur nalët rrymë. Është puna se lëpë nuk gudzojnë mu vanua, posë në kohën e caktua me kanë. Qovë se ndollet rrima, na i kemi mungu, për një ure kemi mungu 200 litra, qovë është 2 ditë resht. Do të thëtë që edhe gjedi stresuat, le më një riu, po gjedi shqetsuat edhe nuk mëna 2 ditë, 3 ditë, së në qesëm në regullë që është kanë qenë. Do të thot edhe shëndetësisht, po edhe në prodhimtari? Prodhimtari, 100% e kemi vërtetua, prodhimtari 200 litra qumësht, më kanë mëngu për një urë se s'ka posë rrimë. Për pak qaste përfundoj mjelja, sa arë ndite mjelën lopë? Lopë mjelën 2 arë ndite. Në orën 6 me nxes, ja fillojmë, dikun deri në gjysë 8 i më baronë. Edhe? Edhe ora 17, shkoki punëtërëve se është të thonë gjithë dëmë të orë më mjelë, mirë po, ne i mjelëm 5 orë më bënomi, ora 17. Shënumë atje i regjistrum disa fragmentet, i shpallosëm të mjeljes, pasërtia maksimale punëtorë të ishin të kujdeshëm, kjo reflekton me pasërti të qumshtit? Pasërtia qumësisht është regullisht ekstra klasë, kemi kujdes të modhe, kemi mjetet e duhra, të cilat kërkuhën gjithër me kontë pasra, i pastroj me ku, me detergent, me gjitha pastrohen automatikisht vetë. Edhe këtu në pasërtia maksimali për vretë në shtalë? Edhe në shtalë kemi kujdes e nivel duhrë, punojnë, punëtorët punojnë, si të mjëllëtorë ashtu dhe në shtalë. Cilësia, qumështi, pasër, ekstra klasë, si edhe fitimin, natyrisht e kine dhe pagesin aty? E kemi pagesin ministria ekstra, në japë 6 cent në litër. E ku shkon kjo sasje qumështi? Cila sasje aditore që mjëllë? Sasje aditore, diko 1300 litra në ditër, në shkojnë të bilmetin mëra ditëllët. Mesatarja për kokë gjedhët? Po, dikun në varët nuk është krejtë e njëjtë, derin 40 litra. Derin 40? 20, 30, 40, varësisht edhe kur është për i udha e laktacionit. E sa krejtë gjedhë keni? I kemi dikun 58 krejtë lupë. Me herët keni pasë me shumë, 113 më kujtuat? Kemi pasë, po ato e në shtjera, endë nuk e në shtua. Në kërë shtu ende? Ale, nuk kërë shtu atë. E tash për të një? Tash i pritë më shtu atë edhe i më barësuaj, pritë më shtu atë. Tash momentalisht jemi të i mjelë 58 krerë.